Çashe e kukurec? E, mirë, mirë. E, muhabet, muhabet bëni juve. Ja, mama, ja, tërhiqe, kukurec. Është surpriza? Është surpriza. Se Roza s'e ka duruar një jetë, po mase i vjen zor sot edhe bën sikur e ka qef nga kini juve. Kukurec nga Labëria. Oh, mam, oh my God, seriozisht se nuk du. Se është ushqim në fund të ditës, më fal o Zot, më fal o Zot, më fal o Zot, po nuk ka gjo më të shpifme, ma! Ma më kënaqi sa i bukur, moj aman, sikur më shikoni ma për me sy. Ma për me sy. Ma thot mua të më hash Rita. Po me Olta e ka qef, Klaudia e ka qef, Eni. Klaudia e ke qef? Doktor Emre e ka qef, no? Kam punë, shumë pëlqen. O, e ka shumë qef. Po, po pra pse mora? Emre nuk. Një që na We have it ndërroi. in Turkish cuisine. Bravo për doktor You Emre. have in Turkey? Po. Didn't see like this before. A unique kind It's a of kukurec. big kukurec. I see just in the bread. So you like it? Me pak mut, e mirë. Që më bën? U ma shkeqen, Jo, me ma. mironin tim, mamin lutem me mironin tim. Do prek. Ta kesh për nder, thash na ki qik kukurec. Santa Maria. Ja, shi qa... Do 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 mami. Ty lutem. Hajde, doktor Emre, ne për Shumë qefin ton. faleminderit. Ne kemi qefin ton. Nuk mundem. Ti ta kesh për nder. Me veshka, me mëlçi. U fal, fal, më fal, fal, nuk E kemi desh. marrë një herë. Doktor Emre dhe një? Bër për pjatën tënde. Kjo me raku kujt i hedh, moj. O Ti Santa shiko, bëj se- Maria. Shishi Ja, Olta. neve, Olta hajë se do ta mbush dhe dy herë këtu. Sikur e kam pjellun këtë Oltën. Roza ma bëj Allah se ta vë qik mami për qef, se kam me ta vënë qik këto. Mami të lutem.